again, did not do that. Eyes have been shifted. Të festja, ma e rëndësishme, kur unë grifja muri për neve, është të festi komtarë. A beson që ka shkua maneti të dhe më darë? Dhe di që ka shtiri dhe trojë, që ka një poshë skandullë? Skandullë, ama qëtash për momentin është ka ndullë një ku, është ka ndullë diçka shumë e mirë, se sa ma shumë shqiptarë, po këthejnë apeta ato të vetën dhe për jadi në rëndësin kombit të vetë. Cilët vend jetë në ju? Në Gjermani. A shfaq me kërna i që ishë ka? Në Gjermania? Po, në pej i vogël, se në jëmë linë dhe jëmë rritë në Gjermani, gjithë mund në kom posë në fokus dhe e di njerës që qëfar dashni e kom për atë dhejmë. Cilë është apeli ju për gjithë poplin shqiptar? Për gjithë poplin shqiptar? Dhët me dashtë atë dhejën është në sen që aje thelbi ju në është që na kamoj dhe i sot që tu ko jena, është që krenaria ju në që jena qaq atë dhëtore dhe që dojna jena rrasë shumë e poqë, nuk i kena bo kërkuj kur gjotë, gjithë mund e kena mrujt vetën edhe dhët me vazhdu që ashtu, se dikur na hup identiteti, mus me vazhdu kështu. Shqiptore duhet si Shqipnisht si këtu me mojt njëjtë. Edhe ditë në fqamurit këtu edhe atje. Po, i shola jo robe, edhe na shkujmë veç për pora. Shola dhe cimë do një bjenë menë pak se në kanë luë gëjtë. Të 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 këndore. A ke dalë sot me festua? Me kënë ke dalë? Me babin, me shokën e babit dhe me djemë të babit. Dënë shumë flamure? Po. Bravo! Sa i mirë! Muy bien, ¿no? Lo de mi cabeza, ya...
Po prej kohës të atëhershme e deri tash, sa i keni ruajtur traditat? Për gjësi po hupin, po disa ma kryesore, që to ditët ndërkomtare, flamuri, qajnë ato pavarësis, tjera, ashtu kështu. Darsma t'jën bosin për rëndimësi të në.